Krenar, po cili ka qenë momenti më kritik në rowing machine? Apo makina lundruese, Po, a quhet kështu? Row Concept 2 është që ajo maqina që ata ta kanë caktu që vetëm në atë maqinë më është me hi. Po ndryshe se aty nuk mund të me bo qit. Dhe më thonë, është një sen që është shumë i sigurt. A ki thonë ai moment që po e ndalje? Momenti kritik u kon ku ne kom fillu garën në 7 mas dite. Momenti kritik u kon ka 4 ose 5 në mëngjes, edhe u kon jo kritik, po më me thonë që u kon për herë të parë jam ballafaqu me një qasi sfide, qasi më me thonë jo dhimt, po për një me u kon diçka që unë s'e kom përjetu ma herët edhe nuk di mi lon emën, po për herë të parë kur më kanë vet "A je mirë?" mas 6 muje, ja kom bo jo. Edhe kur ja kom bo jo, friga e tyve që për herë të parë më tha jo, a pe din, edhe më tha në garë. Edhe qatë frigën e tyve, unë e mersha here dy, mandej e kthejsha në vete, do më thonë, u dasht me pas një qetësi, u dasht me pas më kam përcjell do mesazhet të njerëzve, një mesazh i dostit, një mesazh i grus, e sidomos A nga këto mesazhe? Ai mesazh i grus u kon një prej seneve që unë e kum thonë, masi e kum kapërcy qatë sen pa vedije që s'kum mujt më u nal, 38 minuta unë i kum ngra pa kurfar vedije, edhe unë e them që krejt këtë sukses që u shku deri aty, u kon na foka jem që nuk u kon doktori qut. Se na e kena qitë një shator në sallë edhe pushojshin ka 2 orë, edhe në momentin ku mu më ka ndodhë, do më thonë se për Zotin nuk është vështirë kur gjë kështu, me të kallëzu. Do më thonë, përshtatën senet edhe ti veç ecë. Edhe mu po menoj që sa do keq që jum kon, unë e them që njerëzit e fort në çfarë do sfide që kam, për shembull, s'po të foli njerëzit e fort, ka dhe dikush është i fort, po në qatë masën e vet. E sprovon qatë sa ai është i fort. Edhe unë e kum pas qatë moment kritik ku kum fillu mu dridh, se kum hup për 10,000 kalori, kum fillu mu dridh edhe ja ka nis me marrë shumë ftoft, edhe truni nuk i merr ke ma informatat mirë, edhe mu kanë afru, kur i kum pas shqetësimet e tyne, unë e kum pas here dy shqetësimin, edhe e kam pa se jem të u bo veç keq, kanë dash me qu doktorin, për një moment, u kon, jo, nuk kum dasht, do më thonë, i kum fol do fjalë që u dasht mu nal ata që aty, edhe me tentu me ecë për para, edhe kena ecë për para, mi kanë vesh dy jakne, mi kanë pështjell komt me qebe, e më kanë gjujt me duksa tjerë, do më thonë veç për me pasën e pak nxehtë, e kanë lëshu klimën shumë nxehtë edhe kum fillu qashtu me ngre, po kum ngre pa vedije dikun 38 minuta. Edhe në momentin që ka nis me më shku njerëz, unë jam qu. Edhe kum pa që 38 minuta kanë shku. Po mesazhet Se që edhe ajo koha që ti i sheh minutat është hala ma e vështirë. Është, unë e muj me thonë që sa u kon e vështirë si garë, u kon edhe shumë e ronë psiqikisht, për shkak se u kon tortur, se ti çdo të parën, dytën, tretën, i ke kry 4 orë ti e bo lëm, edhe e ke pas që i ki edhe 20 orë. I ke kry edhe 2 orë, e ke pas që i ki edhe 18 orë. Do me thonë ka të bëj edhe me karakter, ka të bëj edhe po mesazhet, Po du.